reduktimet të gjata të energjisë elektrike kanë bërë që sot në gjimnazin e filologjisë e Qërim Qabej të ndërprejt mësimi për shkak të mungesës së ngrojës qëndrore si pasoj e ndaljes e energjisë elektrike në këtë shkollë. Në kohën më të që në është dashtë mas shumë të është ndalë rrimat, dhe më thënë është ndalë dikun në ora 6:25, dhe nuk ka ardhur deri në ora 8:30. Bashkë në kohën kur kemi dashur të filloj mësimin, nuk kemi pas rrim. Fëmijët e kanë bajt një orë, mirë po edhe kur ka ardhur rrima, është dashtë s'paku një 2 orë në ngrohet objekti për të mbajtur mësim. Në të kushte, kur ka qenë minus 10 gradë, atëherë nuk kemi mundur të mbajmë mësim. Ndërprerje të energjisë elektrike ka edhe në disa lagje të Prishtinës. Banoret e lagjes Kolovic thonë se që nga mbrëm kanë reduktime të energjisë elektrike. Po i prom të godit të notën s'ka pos, për 11 dhe 5 mëngjesit s'ka pos, sot qëtu prej 12 dhe 2 anë 3, që ashtu s'ka pos rrim, qëka është problemi në përbëdim? Po vetëm ndërprerje po, ka një orë, 2 orë, është të përka. Prom, jo, s'ka pas, 2 herë natën, ka pas ndërprerje. Te ta shka pas në regullë mi, po që ta shka pas në dritë mi, s'ka pas. A ju ka shka këtu di shka prishe në shpe? Bo di shka ka pak po, po, që më? Zëdhënësi, Kecit Viktor Buzhala për mes telefonit ta se reduktimet e energjisë elektrike janë pasoje prodhimit minimal të kekut. Nga 5 bloqe që janë në funksion, ka qenë vetëm një blok duke prodhuar energji elektrike. Kjo ka bërë që të rëndohet situata, Kecit ka rritur importet, ka rritur kapacitetet e importit, dhe nështë mbi 700 megawatt orë energji elektrike, mirë po kërkesa ka qenë në rritje të vazhdueshme. Ne kemi bërë apel në orët e mbrëmjes që të kursehet maksimalisht energjia elektrike, mirë po vështirësit janë paraqitur në disa raste. Si pas zëdhënësit Buzhala, Kec vazhdimisht po punon që të kthehet furnizimi normal me energji elektrike.